shqiptarët e Kosovës, nuk thot Kosovarë, Kosovo Albanians thonë dhe të huajt, pra shqiptarët e Kosovës është e kotë për mendimin tim edhe të bëjmë debat në këtë drejtim. Jo, ata ka drejt Gjoj, po ka i moment, do me thënë, Serbia ka hedhë një tezë në treg dhe deri diku i ka hecur, që thot që shqiptarët e Shqipërisë janë të mirë, këta shqiptarët e Kosovës janë të këqij dhe këta janë e keqja. Ka lidhje politika këtu në mes për këtë? Për këtë po themi, pra për t'i stigmatizu këta njerëz, sigur janë njerëz me bish, sigur janë njerëz, do me thënë që nuk, se ne me shqiptarët e Shqipërisë merrem i vesh. Për shembull, se një kohë që po flasim për këtë çfarë bën ndryshe shqiptarin e Kosovës me shqiptarin e Shqipërisë. Mediat serbe, të gjitha në seri, kanë falenderuar kryeministrin Edi Rama për vendimin që ka marrë për mos me votu rezolutën e genocidit serb në Shqipëri. Kjo është shumë interesante. Pra, mediat serbe, po t'i lexoje të gjitha me radhë, thonin që bravo i qoftë Partisë Socialiste dhe Ramës që nuk e votun. Në fakt, rrënjët e këtij problemi do duket t'jenë vjetra, besoj që janë 84 vjeçare. Kjo është një parti e cila vjen nga e majta në Serbi, në Jugoslavi, dhe herë sigurisht që gjaku thret, do me thënë, me sa duket, edhe është prodhimi Dušan Mugoshës dhe Miladin Popovicit. Pra, këta dy njerëz, cilët të themelun, t'jemi realist, Partia Komuniste në Shqipëri, u themelun nga këta dy njerëz, cilët vinin nga Serbia, dhe mendoj unë që kjo është vështirësia që ditën e pardjeshme nuk kaloi rezoluta e genocidit serb në parlament, se këtu tham, nuk ka, tha Flogerti pak më herët që shiko, këta kryeministrat janë gjithë. Nuk ndërhyva në pjesën e parë, mund t'jetë dhe problemi i reagimit fort nga ndërkombëtarët. Që e tha Gjoj që në fillim fare. Unë isha pro, por votimi pro një rezolutë shkakton një tërmet madh edhe se nuk është Gjoj ke drejt, po kjo nuk prevalon mbi vrasjen. Nuk e them për të mbrojtur Partinë Socialiste. Jo, e kuptoj se është shqetësim kjo që thotë. Pse komplekson është dhe duket sikur po mbron Partinë Socialiste vetëm se mendon ndryshe nga Uloni, se këtë se kuptoj. Pjesën e parë Po të diskutojmë se është tezë interesante. Tani ç'a ndodh? A prevalon kjo mbi vrasjen e fëmijëve të vegjël që i kanë gjujt nënave me bajoneta, nënave shtatzan, ja kanë put vathët nga veshët, i kanë vra, i kanë pre, ke masakrën e Krushës Madhe, ke Reçakun, ke masakrën, mjaftot lexosh, nuk i kemi shkruajt vetëm neve. Ore kanë thënë amerikanët. Shiko, presidenti Bill Clinton e kishte shumë vështirë për me nxit popullin e vet që të merrte pjesë te kjo lufta, sepse është ndërhyrja e parë e NATO-s, po ta shikojmë, dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë qenë rol preliminar. A di çka ka ndodhur? Ka çu njerëz atje, ka çu media, i ka filmu dhe ka bombardu median amerikane dhe opinionin publik në Amerikë vetëm me pamjet që ka pas aty. Nuk i kanë shpik, as përdori Hollywoodin, se luftra tjera kanë përdor Hollywoodin për me plas lufta. Këtu dëshmit i ke pas në terren, i ke pas nga vendi. Prandaj do ishte nderin e këtij parlamenti që të votojë. Unë nuk e di, unë aty pash nëse e ktheni edhe një herë tjetër foton që kanë votu, unë pash mungesa nga opozita ditën e pardjeshme. Do grafikun për rezolutën po dhe një herë. Deputetët e Partisë Demokratike dhe të opozitës që nuk kanë qenë këtë një nga seancat më të rëndësishme tani. Shiko aty shive sa njerëz ke cilët nuk kanë votu. Do ishte nder që të votojë. Pra unë po t'isha në parlament, do ta kisha rekord timin këtë gjë që të kisha votu aty për këtë rezolutë. Jo vetëm për këtë, po ka edhe çështje tjera, se ke çështjen Çame, në cila mbetet ende i plagë hapur.